Ne po hymë në javën e dytë grevës, gjendja është shumë e vështirë e përkeqësuar për shkak që dëmtimi i interesit nxënësve është i madh. Megjithatë, ajo që ka rënduar më shumë këtë grevë ose këtë ndërprerje të procesit është refuzimi konsekuent dhe i parësyshëm i ofertës që e ka bë zbashku, ofertës të qeverisë. Nuk du ta mbrojë unë qeverinë këtë rast, po megjithatë ne konsiderojmë se në këtë rast duhet reflektimi dyanshëm. Qeveria ka bë hapin e parë të reflektimit, tash duhet të dikush të reflektojë. Në këtë rast humësit më të mëdhaj janë nxënësit. Do të thonë janë pikërisht ata të cilët janë pafajshëm. Dhe ne kemi ngritë zërin. Ne fillimisht kemi mbështet kërkesën e zbashkut për ngritjet koeficienteve, rritjet koeficienteve. Mirë po, kemi qenë kundër grevës si mjet i fundit dhe ekstrem sindikal. Kemi kërku dialog, sepse dialogu është vlerë civilizuse dhe shpresojmë që me dialog gjithmonë gjillet një kompromis. Me gjithat, kam qenë une në takimin dje që kemi pas, që ka pas ministri nga zyre kryeministrit, kanë qenë në takimin me zbashku negociatat për me arrit një kompromis. Fatkeqësisht, ajo që sot nuk po prezentohet në media, unë kam pa një qasje të ngurt, një kokëforci të zbashkut, një ngurtësi në dialog për marrëveshje, sepse në procesi negocime një marrëveshje është proces shumë fleksibil dhe duhet me reflektu energji pozitive. Ata kanë qenë kategorik dhe strikt në kërkesat maksimale, gjë që nëse ti insistojsh me të pare në kërkesat të tua maksimale, në mirë demonstrative, ti e mbyll derën e dialogut, dialogut social. Nga ajo që ka komujt me kuptu, kam pa që nuk janë të gatshëm për dialog social. Për fundimi im, nështë personal, nga ajo që kam pa, kam qenë dëshmitar, dhe jam zhgënyu dhe nuk e kam marrë fjallën, përshkak që kam pa që është e te për të flasish. Se ke qenë në takim, apo? Kam qenë, edhe kam ba shumë mirë që kam qenë. Dhe aty është ajo që dyshimet, pse qasja që është bë, të lenë me kuptu që nuk janë të interesum me arrit një kompromis. Mirë. Dhe. Vjolta. Dhe kjo neve nga ka shqetsua dhe më shumë, dhe e kureshojmë qëndrimin e zyrtarve të qeverisë që thanë kategorik se ky është kufiri fundit i bugjetit cilë në ofronë shteti Kosovës, ne kemi arë në përfundim si këshili prinderve për të kërku, për dhënë alternativa kemi dalë me këtë kërkes për mos me humbë edhe më të tjetë nga procesim si morë, sepse ne i marim shi serioze për alemrimin e zbakë ku që edhe denë që shorë nuk kemi. Nuk kemi mësim, sepse ata kanë dëshmu me veprime, dhe ne kemi arë në përfundim për me i mshu kapak saj qështje, dhe një korrigjim ligjit për greva, dhe një mbrojtjet parimit kushtetus, që në mbron, ndoshta rastisht e kanë fut ata që kanë shkru kushtetutën, po ne e kemi rigjet, dhe e vetëm jam njërë është që ndryshohet dhe në mbrojt parimi e drejta e garantume e arsimit në Kosovë. Dhe ato a i nën kushtetus nuk jeshtë shpjegime kur duhet cenohat. Në këtë rast, po im në javën e dytë grevës, është cenu kjo nën kushtetus, nuk kemi proces mësimor.